Skip to Content Petravu Open Primary menu sidebar home e fundit. Ndërkohë që Mateo ndodhet në BBV, Brikenës i ndodh e papritura e madhe jashtë. Foto e fundit. Ndërkohë që Mateo ndodhet në BBV, Brikenës i ndodh e papritura e madhe jashtë. Foto, published by admin on April 13, 2026. Discover more health insurance plans, debt consolidation tools, robo advisor services, business management software, B2B SaaS solutions, AI wealth management platforms. Që prej eliminimit të saj të shtunën mbrëma në gjysmëfinalen e Big Brother VIP Albania, mbështetja për Brikena Selmanin ka qenë masive dhe e pandalshme. Për një pjesë të madhe të publikut dhe ndjekësve besnik të formatit, ajo e meritonte plotësisht një vend në finalen e madhe. Gjatë gjithë rrugëtimit të saj në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, Briki u veçua për kulturën, qetësinë, elegancën dhe modelin e shkëlqyer të një vajze me vlera, duke lënë një gjurmë mjaft pozitive në ekran. Por, ky vlerësim nga publiku nuk mbeti vetëm në fjalë. Dashuria e njerëzve u përkthye menjëherë në një rritje marramendëse në rrjetet sociale, duke i shkaktuar një të papritur të bukur sapo mori telefonin në dorë. Të shtunën pas mesnate, fill pas momentit kur u njoftua eliminimi i saj, llogaria e Brikit numëronte rreth 298.000 ndjekës. Siç mund të shihet qartë edhe nga profili i saj aktual, numri i ndjekësve ka pësuar një boom të vërtetë. Statistikat e rritjes rekord, para eliminimit, 298.000 ndjekës, aktualisht, 344.000 ndjekës. Discover more financial planning software, cloud storage, enterprise software, sales, credit building apps, insurance tax, AI wealth management. Një rritje e tillë e menjëhershme është një tregues i qartë, ndonëse rrugëtimi i saj drejt çmimit të madh u ndërpre në gjysmë finale, Briki arriti të fitojë zemrat e publikut dhe të kthehet pa diskutim në një nga personazhet më të dashur e më të mbështetur të këtij edicioni.